Rrahët të gjata deri në 1 kilometër në të dy anët e kufirit janë evidentuar të shtunën në pikën kufitare doganore të Muriqanit. Pushimet e fundjavës dhe festa e Pashkëve janë shoqëruar me fluks të lëvizjes së shtetasve, si në drejtim të Ulqinit dhe në vendet e Evropës, ashtu edhe në drejtim të Shqipërisë dhe Kosovës. Pritjet e qytetarëve kanë variuar nga 1 deri në 2 orë, ndonse është punuar me kapacitet të plot, 6 sportele në pikën kufitare të Shqipërisë dhe Malit të Zi. Burime nga kufiri thonë se vonesat që krijohen gjatë kontrolleve lidhen sidomos për shkak se ka një intensitet të shtuar të masave për lëndët narkotike apo terrorizmit. Edhe dogana e Morinit gjatë fundjavës po përballon një fluks të lartë të hyrjes së shtetasve kosovar me destinacion qytete të ndryshme të Shqipërisë. 10 automjete të vogla dhe autobus kanë hyrë në Shqipëri në orët e para të ditës. Për përballimin e fluksit në Morin është punuar me 5 sportele. Sipas të dhënave të policisë kufitare, të fundjavë kanë hyrë mbi 5000 shtetas kosovar, 700 mjete të vogla dhe 40 autobus. Java e Pashkës ka sjellë njëkohësisht fluks edhe në portin e Durrësit dhe të Vlorës, pasi emigrantët kanë preferuar të festojnë me pjesën tjetër të familjes në vendlindje, duke përfituar edhe nga ditët e pushimit në Itali. Ndërkohë fluksi udhëtarësh janë shënuar edhe në doganën e Kapshticës dhe Kakavijës, ku punohet përkatësisht me 7 dhe 8 sportele, ndërsa nuk janë shënuar radhë dhe vonesa.